I ftuari që un kam tani në Why Not është një personalitet I politikës. Është I vetmi politikan që ne u bindëm që të ftojmë në emisionin ton. Dhe e kemi marrë sepse atë e do gjithë rinia. Ai është shumë popullor, ka një humor pozitiv, ka qenë ministër, zëvendës kryeministër, ka bashkëpunuar për sa kohë është në politikë me figurat më të forta të politikës shqiptare. Dhe ai është sot këtu në studion ton. Kam kënaqësinë të ftoj në Why Not Dashamir Shehi. Të ftonim me muzik rock dhe jo me muzik një populore, në I Tiranëse. Ja, në keni gjetë me muzikën tonë, të kohës tonë. Gjithë se kush ka pas rinin e vetë, kjo është rinia jonë. Kjo është rinia jonë, me thonë drejtën. Sot e gëzojmë, I herë I kohë ishe gjysë ndalume, po me gjithë ishe dhe gjysë ndalume ishe dhe më I këndshme. Pa! Pse, si gjithë njështë.